Dino Shami, Yanni Koliaka, Loni Adami, Mahmoud Maci, Namik Haderi, Ndre Koveli, Abdul Vejelal Hamoli, Të Dubignac, Anton Delhusa, Haki Pengili, Kamber Kazazi, Kostaq Stefa, Mendi Kuqi, Namik Barda, Nekira Dovicka, Sami Sul Starova, Gjeladin Kuqi, Hasbi Puto, e të tjerë. Të dënuarit me burgime, Namik Gjelili, Beqir Haqi, Gjelal Ndreu, Halit Ndreu, Abdullah Karaliu, Gjemal Lala, e të tjerë. Në vitin 1927, diktatura komuniste shqiptare ndërmer një nga reprezaljet e saj më të mëdha. Një terror shtetëror, sepse një pushtet i marrë me vrunë, nuk mund të mbahi ndryshe veç se me akte vrune, por që përpara opinionit duhej të përligjte çdo ndëshkim që kryente. Kishin kaluar 2 vjet nga zgjedhjet parlamentare të vitit 1945. Për të mundësuar para një kopertur pluraliste për opinionin, në këto zgjedhje kishin fituar edhe disa kandidat nacionalist si Shefqet Beja, Kol Kuqali, Selaudin Toto, Sheh Ibrahim Karbunara, apo ndonjë kandidat tjetër i pavarur. Mirë po demagogjisë për mendimin e lirë e të pavarur, shpejt do t'i dilte kallaj. Opozitarët kundërshtar u arrestuan dhe u dënuan me akuza nga më të pabesueshmet për rrëzimin e pushtetit popullor. Trupi gjykues i përbër nga kryetar major Niko Ceta dhe prokuror Josif Pashko i japin dënimin. Me varje në litar, Shefqet Beja, Riza Alizoti, me pushkatim, Sheh Karbunara, Enver Zazani, Selaudin Toto, Salim Kokalari, Irfan Majumi, Tefik Delialisi, Bekir Çela, Hysen Shehu, Pertev Karagjozi, Abdyl Kokoshi, Agathokli Gjitomi, Paolo Sagjioti, Kol Kuqali. Ndërsa me burgim të rënd, Foto Bala, Gjovalin Vlashi, Ramazan Tabaku, Ram Marku, Isuf Hysen Begazi, Irfan Pustina, Isuf Vrion, Rustem Sharra, Sul Konjari, Haki Karapici, Shefkim Minaroli, e të tjerë. Më 31 vjetor të vitit 1927, nuk ishin kaluar as 3 muaj nga i ashtu quajturi gjyqi i deputetëve dhe dënimet do të vazhdonin më tej. Këshilli i gjykatës së lartë ushtarake, i formuar me kryetar major Niko Ceta dhe prokurori kapiteni i parë Nevzat Haznedari, gjykojnë 19 të pandehur dhe japin vendimin me pushkatim për ish deputetët Riza Dani, Islam Radovicka, Juan Filipi, Hasan Reçi, Faik Shehu. Me burgim të përjetëshëm dënohen Koço Boshnjaku, Mestan Ujaniku, Hivzi Kokalari, Adem Beli, Ibrahim Hasnaj, Bejet Shehu. Gjyqi i tyre u zhvillua pa avokat dhe me dyert të mbyllura.
kundër tyre do të përdorte të gjitha mjetet e dhunës që ti mposhtete. Kështu ndodhi më 19 shkurt të vitit 1951. Në oborrin e ambasadës sovjetike u hodh një bombë e cila theu 2-3 xhama dhe më shumë ngriti një re pluhuri si për të mbështjell me mister ngjarjen që u keq përdorua nga diktatura. Kaqullesh. Ajo që ngjau vuri në lëvizje krejt maqinerinë shtetërore e veçanërisht sigurimin e shtetit, u bën arrestime masive duke trumbetuar për armikun e klasës që kërkonte të prishte urat e miqësisë në Bashkimin Sovjetik. Arrestohen 22 vetë dhe nxirren në gjyqë me dyer të mbyllura si armiq të betuar të popullit dhe të pushtetit popullor. Gjykata e lartë ushtarake me kryetar Shuaib Panariti, nën kolonel, Vangjel Kocani, antar, kapiten, Nonda Papuli, antar, kapiten, dhe prokuror Siri Çarçani i japin vendimin. Me vdekje, me pushkatim. Sabiha Kasimati, Pierin Guraziu, Anton Delhysa, Zybi Herri, Gafur Jegeni, Jonus Kaçeli, Manush Peshkëpia, Niko Lezo, Luka Rashkovic, Haki Kodra, Reis Selfo, Myftar Jegeni, Foma Katumbi, Tefik Shehu, Gjon Temali, Fadil Dizdari, Ali Qoraliu, Mehmet Shku, Kuran Toka, Qemal Kasaruho, Petro Konomi, Pandelin Nova. Në mesnatën e 26 shkurtit të vitit 1951, viktimat e kësaj historie të dhimbshme i nxorën nga qelit dhe i lidhën me tel hekuri njëri me tjetrin. Ata nuk e dinin se ku po i çonin, nuk e dinin se do t'i vrisnin, sepse as i kishin gjykuar dhe as u kishin dhënë mandatën. Që nga ajo kohë kanë kaluar 56 vjetë dhe mendimi i përgjithshëm me të cilin janë bashkuar historian dhe analist është se bombën në oborrin e ambasadës sovjetike e hodhi dora e zezë e sigurimit të shtetit. Të gjitha lëvizjet e kësaj ngjarjeje tragjike ishin projektuar në zyrat e larta të Ministrisë së Brendshme. Procedura formale e procesit dhe kjo, jo e plot, u bë disa ditë pas kryerjes së masakrës në tentativë për të mbuluar para historisë këtë turp të pashembull që tregon fytyrën e vërtet të shtetit të diktaturës shqiptare. Gjitha ngjarjet e përshkruara më sipër në arkun kohor tetor 1944 shkurt 1951 përbëjnë epiqendrën e një tërmeti njerëzor në trualin shqiptar. Qindra mira drama njerëzore do të krijojnë hendekun e pakapërcyeshëm klasor me pushtetin komunist. Po kaq mizore, tragjik ishte fati i komuniteteve fetare dhe i kret udhëheqjesve shpirtëror të tyre. Ai tmerr dhe mysibet që do të provonte feja në Shqipëri, s'kishte ndodhur as gjëkundi tjetër në botë. Kultet fetare u nxorën jashtë ligjit. Rekordin e eliminimeve fizike e mban kleri katolik. Ishin 60 e ca klerik që u pushkatuan apo vdiqën në qeli e burgje. Lexojmë. At Gjon Fausti, at Daniel Dajani, at Gjon Shlaku, at Bernard Lupi, at Ciprian Nika, at Mati Prenushi, at Frano Gjini.